Kujtim Dina i muajve të fundit ka shitur gjysmën e lopëve, sepse si pas ti, çmimi me të cilin e shet qumshin është shumë jollet. A i thot se fitimi nga qumshti është aq i vogël sa që nuk i mbulon as shpenzimet për ushqimin e baktive. Kem pas një sasi i tomlit të afër 100 litra ditore. Tash, me fillimin e vështirësive që qumshti jo nuk shitet, jemi detyru me reduktu numrin. Tash kemi met 4 copa. Aty ofrin ki edhe 2 mështjera, 3 që i kem rrit me qëllim që ta shtojmë kapacitetin, ta shtojmë sasin e tomlit, po tash jemi detyruar që ato duhet me hek më shku për mish. Çmimi për 1 litër qumësht të aktualisht sillet nga 20 në 24 cent. Fermerët kanë protestuar disa herë pasi siç thonë, qumshti dhe produktet e tij të importuara shiten me çmime më të ulta se sa produktet vendore. Ata kërkojnë një rregullim të tregut dhe favorizim të produkteve vendore të qumshtit. Në një protestë që ata zhvilluan në fund të muajit shtator të vitit të kaluar, fermerët derdhen mijëra litra qumsht në rrugët e Prishtinës. Taulant Kastrati drejton një pikë grumbulluese të qumshtit në Pej. Disa makineri që ai ka në këtë objekt aktualisht nuk janë në funksion për shkak se kompanitë të mëdha të përpunimit kanë reduktuar sasinë blerjes së qumshtit. Më herët ai ka grumbulluar deri në 5000 litra në ditë. Prej vitit ri deri me tani një kompani që kemi pas, ajo nuk po vjen me marr qumshtin. Tani për momentin jemi tu mbledh qumsht dhe tu dhon vetëm një kompanie. Edhe ajo kompani po më merr 600-700, 750 litra në ditë, jo më shumë. Se da jo ka reduktime. Tani qumshti i fermerve, ashtu është në reduktime shumë, sa ta nuk kanë sasi në dimnit. Tani ku të vjen pran vera, ta e dyfishojnë qumshtin, se pjellin lopt, rritet sasia dhe qumshtit, ku ta qojmë, nuk po dim ku me qu. Për zgjedhjet e 14 shkurtit, partitë politike kanë darë pak hapësirë për sektorin e bujqësisë. Në programet me të cilat synojnë të qeverisin pas 14 shkurtit, ky sektor përmendet shkarazi. Lëvizja vetëvendosje premton futjen e çmimeve referente për qumshtin, me qëllim të garantimit të një stabiliteti në treg. Lidhja Demokratike e Kosovës premton se do të funksionalizojë sigurimet bujqësore dhe se do të mundësoj qasjen e financa për fermer. Zhvillim të blegtorisë përmes masave të posaçme dhe politikave bujqësore premton edhe Partia Demokratike e Kosovës. Stimulimin e prodhimit të produkteve bujqësore dhe blegtorale premton Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Në Raushisë të Pejës, Kujtim Dina i thot se mund të vijë deri te mbyllja e fermës së tij, nëse nuk ndryshon tregu i qumshtit. Ai është i dëshpëruar që në këtë kohë fushate nuk po i dëgjon subjektet politike duke folur për problemet e fermerëve. Ka fjalë sa dush, po vepra kur, jo tash, jo vetëm për tash, po edhe fushata të tjera, zgjedhjet e kaluara, gjitha që kanë shku, kur nuk janë analizuar. Në tregun e Kosovës janë mbi 30 brende të huaja të qumshit dhe produkteve të tij. Përveç importit, industria qumshit është sfiduar edhe nga vaj palmes dhe qumshti pluhur që përdoren në këtë industri.